Po nala te statistikat, po flas për statistikat. Faleminderit. Po flas. Unë e di që ka, jo më fal, jo, me që të mos më ndryj. Po flas për statistika. Në zoti koleg, veç pak, veç pak. Jo, më fal, se kështu që gjumë fjalën. Treni bullgar është i Po flas për statistika. Treni bullgar, dijeni, në Republikën e Kosovës është lokale, nga në zgjedhjet lokale, jo bre se tjerë të vazhdu. E ka zbulue trenin bullgar në Kosovë. Tash po e përdorin trenin kosovar. Treni kosovar është e vjedhën e hapur me votën e asistencës. Kurse treni Edhe mira mi denoncua ato, mira mi denoncua. Nuk bën që ka tren bullgar denoncone. Koleg, ti ke qenë edhe kundër statistikave edhe nxjerrjes së librave të votimit për votimin me asistencë. E ke përmend, edhe unë të kom thonë e përmendin publikisht. I ke publiku bre, i ke miratu ato Zoti, kolegu im, pra që po ngrit, ja veç pak, po, i ke miratu bre ato nuk shkon kështu, nuk shkon kështu. Po kërkova fjalën e mora Kolegu, kolegu ka kërkue mos me i bo hulumtimin për vota me jo, asistencë. Shiko, kolegu im, numrat, numrat sepse është pjesë numrat, je, numrat s'e ndryshon kush. Sami, numrat, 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 numrat nuk e ndryshon kush. Shiko. Shiko be këto e kuptoj e.